Po çka mendon ju, se semi është rrotkari që jep lek kështu, gjun, majtas djathtas, jo. Kështu që uleni bishtin, këshirni problemet e juja, fitoni në denarë këtu në TikTok, mos e shani njëri tjetrin, mos shani në emën tem, mos delni me mbrojt Semi, se Semi s'ka nevojë më mbrojt prej kujuna, Semi nuk është luftë me kërkan, Semi mund të ketë mos marrveshje, mund të ketë keq kuptime me njerëz, Semi e kap telefonin dhe i del njerit në telefonin dhe dëgjoj, unë jam çaj Semi, të kërkoj falje ose tim që ran çaf zotni, si pja bojmë, po më kërkon falje apo po vazhdojmë tutje, po po vazhdojmë privat. E jo në për TikTok. Jo në për TikTok. TikTok është një platformë që vetëm për ata që s'jon kur kushi, dalin edhe shajnë, dalin ofendojnë, dalin kërcnojnë. Po qia nana vlla, s'kena më vorë ku mi shtiton të njerë që po vritën për ditë për i shtynë e TikTokut. Këtë nanat e motë shtazdanin a metin të në shajt. Për çka? Për çka? Vetëm me të regu qëfar raca e ke që jene në shqiptarët? Ku janë zonë rrugën unë vlla? Unë ku janë zonë rrugën? Që s'kom lënë njeri pa supportu në këtë platformë. Ku janë zonë rrugën unë? E kom bo me gjithë shef si bipi shmon kur. Kom bo edhe gabime kom supportu njerë që s'dur më supportu. Kom bo edhe gabime që kom besu njerë që s'kanë qenë për mu besu. Dakor, ato janë gabimet e mija edhe unë i paguj gabimet vetë. Po ju zotni me dalë, me shajt në emën temin, me kërcnu në emën temin, me qitë vetin problem në emën temin, edhe mu fut në bela në emën temin. Për çka? Për një lek. Apo 10 lek, apo 100 lek, a 1000 lek, a sa do t'jenë ato? Jo. Ju nëse jini burra, nëse jini ashtrima, nëse keni arsye, del, vraju, shaju, mytu me ta, po jo në emën timin. Jo në emën timin. Në emën timin, jo. Unë me pas problem, unë e dal si burri, kërkoj falje, ose dal, thomë zotni, më kjeran qaf, të kjersoj me zveti. Po në privat. Le del vetëm një njeri që tu në TikTok, le del dhe të thotë Semi më ka dhonë 5 euro për me dalë me shajt ikonin. Ose le del një njeri që tu në TikTok, le thotë që Semi më ka dhonë lek për me raf, ose me qitë në prit ikonin, ose me prejnë bes ikonin, ose me tratu ikonin. Vish një le del. Një i vetëmi.